Váš dojem ta nime prega titian, do na nevo jitan, di sa flita buk, ele pote jentov tofta, nuk prišpun. Sin, kudo i rendis piese de bukes, e kam lyer me margarin. Ta ne do váš doj ktuče ti rendis. Se cilin cop të bukës dhe e lyej me nga pak ketchup. Pra nuk dështojmë shumë, vetëm pak sa të marrin aromën. Qopse nuk e keni qef, atëherë mos e shtoni. Këtu kam 50 gram kashkaval të bërë në rinde, por nuk dështoj të gjithën, do het njëherë, vetëm nga pak. I se cilin cop buke. Disa fleta salam pule të prerë në copëza të holla. Ani do e pregatisim edhe lyerjen e kësaj pite ose burek ndryshe i shpejt. 3 lup gjelle kos. Të hedhë në një enë më të thellë. 1 lup gjelle ajk. Tavlok ose shmandë. 3 vez. Pak kryp, dikon gjysëm luke të qajt. Do vazhdojmë që ti përzije, që të gjithë këta përbërës të bëhem bashkë. Tani, për mbi bukët, e shtojmë të përbërje që e pregaditëm. Me pjesën e mbetur të kashkavallit në rende, dhe shtojmë bitër tepsin. Për mbi dhe hëtë shumë pak origano, sa për të dhe në shie. Tani në furtë të nxehtë, 200 gradë, duke i dhe në kohë që të piqet për 15 deri në 20 minuta. Bureku nga bukët është gati. Do e lë që të ftofet për 2-3 minuta. Pastaj do e prisim dhe do e servojmë.